Dje më 12 nëntor, ka ndëruar jetë profesor doktor Fetah Jagjio në moshën 86 vjeçare, i cili gjatë gjithë jetës së tij ishte i nderuar, i urtë, kujtojmë dhe me një veçantitë përkushtuar e të palëkundur në punën e palodhshme për të kontribuar për familjen, shoqërinë e vendin. Ishte doktori i parë i shkencave të ndërtimtarisë dhe arkitekturës dhe ishte doktori më i ri. Dashurinë e madhe për vendin e ka shprehur me punën mbi 50 vjeçare në arsim, duke përcjellur dhjetra gjenerata që përkujtojnë për urtësi e dije. Me këtë rast, Florin Grajçevci, dekani Fakultetit të Ndërtimtarisë, tha se ai ka vepruar si një adhëtar i palodhur kashi sistemit të rënd të Serbisë. Ai ishte pjetar në shumë sfera e sidomos puna për kushtimi i tij na mbetën shembull në gjithë jetën tonë. Dhembja e largimit të tij është ndjeshme, por trashëgimia e tij do të ndriçojë rrugën tonë edhe në ditët e errëta. Profesori joni dashur për ne kolegët që ishim studentë të ti, për studentët ton është shënjuar si doajen dhe udhërrëfyes i vlerave njerëzore dhe i të arritërave shkencore. Janë më shumë se gjysmë shekulli pune palodhshme që edukoi brezat e vendit ton, duke qeni sfiduar nga koha dhe stohitë, se atë nuk e lëkundën asnjëherë nga qëndrimet dhe parimet e ti të një akademikut vërtet. Profesori ynë, Fetah Jagjio, ishte shembulli më i miri i ruajtjes së vlerave akademike të universitetit tonë, duke qenë pjesë e tij në udhëheqje në kohrat më të vështira të regjimit të asaj kohe, për krah kolegëve të tij dhe për interesin e studentëve të tij, duke u flijuar përballë reperkusioneve njerëzore të regjimit të asaj kohe. Gjurmët akademike të cilat i la profesori Fetah tek Universiteti i Prishtinës, te Fakulteti i Inxhinierisë Ndërtimit janë të shënuara me shumë vepra pune, me punime shkencore, tekste universitare, të cilat janë në shfrytëzim edhe të gjeneratave të sotshme për një të ardhmë të ndritur. Faleminderit profesor për ndihmën dhe frymën e një jete të pasur në dije. Qoftë i lartësuar emri dhe vepra juaj. Derisa Visar Krelani, dekani Fakultetit të Ndërtimtarisë në UBT, e rikujtoi me një përkushtim të veçantë. Ai doktoroi në Krakov të Polonisë, për dijet e tija i ndau në Kosovë, ishte i urt, i ditur dhe në pas artësit e ti të kësaj lëmije, do të rikujtojnë për gjithmonë. Profesori ka qenë shtylla e kësaj fushë edhe kësaj shkence në Kosovë, është një ndër doktorat e shkences parë të Kosovës, po edhe të Jugoslavisë, i cili ka doktoru në Krakov në Poloni, edhe ka qenë Kosovë gjithmonë inovator i fushës, por edhe shkencëtar. Ka lënë tekste shumë dëvyshme që sot i përdorin gjithë studentët e tij, edhe gjithë inxhinierët e ndërtimit kanë kaluar në përdurt e tij. Ka qenë i veçantë edhe i urtë në shpjegim edhe ndërim si profesor me të vërtet unik. Por atë edhe sot kemi ardhur të nderuar, po ashtu edhe ne si UBT e ka kriju programin e ndërtimtarisë, por edhe në universitetet tjera e ka fillu fushën e ndërtimit në Kosovë. Dhe më thënë është ndër shkencëtarët cilët na ka motivu edhe ne të vazhdojmë rrugën e ti, sot edhe student tjera dhe generata tjera pas ti dhe ta keni shembol të jashtë zakonshëm si shka qenë profesori Fetah Jagjio. Varimi i tij u bë sot më 12 nëntor në varizat e qytetit të Prizrenit me nderime të larta. Kurse me këtë rast ata që njohën shprehen dhimbje e pikëllim për vdekjen e profesor Fetahut, që ishte një shembull i urtësisë. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikal kitabu la raybe fi hudan lil muttaqin. Ellezina yu'minuna bil ghaibi ve yuqimuna ssalata ve mimma razaknahum yufikun. O Zot, për hir të veprave të mira që i ka bënë në dynjë, për hir të punëve të hajrit që i kanë bënë në dynjë, mundësoja që librin e ti ta merë nga ana e djathtë e asesi pas shpinës apo nga ana majtë. O Zoti gjithësis të gjithë ne të pranishmit, dëshmojmë
për profesorin Feta si një njeri i mirë, i ndershëm, një njeri advetar i cili edhe dëshmojnë nxënësit brezat të cilat ai ka dhënë pas, andaj të gjithë ne dëshmojmë se ky ka qenë një njeri i mirë, o Zot shkruaje prej të mirëve. E pamja do të jetë 3 ditë nga e marta diri të ejtën, 14 diri 16 nëntor, nga ora 9 diri në orën 16:30 në hotelin Grand në Prishtinë.